Në Korç, marrim më shumë detaje rreth ngjarjes që ka ndodhur në Sovjan të qarkut të Korçës, ku u dogjën 2 automjete, cilat janë hetimet e policisë deri tani. Përshëndetje Armand Bravo. Ju përshëndes edhe unë, Ertel. Atëherë në mëngjesin e sotshëm në fshatin Sovjan të Maliqit janë përfshirë nga flakët 2 mjete të parkuara në afërsi të banesave në këtë fshat. Në fakt, sipas dyshimeve të para, bëhet fjalë për një zjarrvënie të qëllimshme të mjetit në pronësi të Kevin Durollarit, një banor në fakt i këtij fshati. Në fakt, në momentet e para dhe sipas një interviste që ne kemi kryer me pronarin e mjetit, ai na ka bërë të ditur që nuk ka pasur konflikte, ndërsa mjeti tjetër duket se ka marrë zjarr aksidentalisht pas ndezjes së mjetit të parë pranë pronësit të Durollarit. Duket se pista në këto momente që flasim mbetet një zjarrvënie qëllimshme, edhe pse vetë pronari i mjetit e ka refuzuar që të ketë pasur konflikte apo mosmarrëveshje me persona të ndryshëm dhe ka theksuar që jeton prej kohësh në Durrës, por në fshatin Sovjan ka prindrit dhe kishte ardhur për të vizituar. Në këto kushte duket se policia e Maliqit me policinë e Korçës ka shoqëruar disa shtetas për t'i marrë në pyetje, ndërkohë ka sekuestruar edhe kamerat e sigurisë të bizneseve në afërsi të vendit të ngjarjes, nga ku pritet të dalin dhe faktet e reja në lidhje me këtë ngjarje. Në fakt, siç dihet, qarku i Korçës ka një numër të lartë të automjeteve të cilat digjen në mënyrë të qëllimshme, për të cilat disa ngjarje janë zbardhur, ndërsa të tjerat mbeten ende të paqarta. Gjithsesi, kjo është një ngjarje e fundit, e cila nuk dihen dhe motivet që mund të kenë shtyrë dhe autorët e ngjarjes që mund të kenë shtyrë të marrin këtë akt, por në momentet e para dyshohet që kjo është një zjarrvënie e qëllimshme kundrejt mjetit BMW të shtetasit Durollari. Pra, pista kryesore e policisë që po heton është për një zjarrvënie të qëllimshme. Po, është e vërtet që dyshohet për një zjarrvënie të qëllimshme, kjo vetëm për vetë shkakun në mënyrën se si ka marrë flak dhe automjeti i parë, por ajo që dihet është se nga flakët e shumta të krijuara nga automjeti i cili po digjej, mori flak rjeti elektrik i cili më pas shkaktoi dhe ndezjen e mjetit tjetër, i cili ndodhej në afërsi të mjetit të parë, pra të shtetasit Kevin Durollari, ndërkaq duhet theksuar që të dy këto mjetet ishin në afërsi të banesave ku është rrezikuar seriozisht që të merresh e flak edhe shtëpitë që ishin ngjitur, por për shkak të ndërhyrjes së shpejtë të forcave zjarrfikse u bë neutralizimi i plot i flakëve dhe mos përshkallëzimi i tyre. Gjithsesi, që në momentet e para grupi hetimor ka qenë në vend ngjarje, ka marrë dëshmitë e para, vetë këta shtetas kanë thënë që përpos pjesës që nuk kanë konflikte, në momentin e ngjarjes kanë qenë në gjumë, pra sepse ngjarja ka ndodhur në orët e para të mëngjesit dhe janë njoftuar nga fqinjet të cilët i kanë thirrur që shifnin se po ju digjet makina dhe kanë njoftuar zjarrfiksen, e cili ka vajtur me një vend ngjarje, po. Faleminderit. Më shumë detaje ndjekim dhe se çfarë ka thënë vetë pronari i automjetit që ju keni intervistuar. Faleminderit Armand Bravo, nëse do të ketë zhvillime nga Korça, menjëherë do të lidhemi së bashku. Dëgjoj tani, të dyja kur dolëm neve, të dyja makinat ishin në flak. Por nëse ishte me problemi makinave, se makinave s'kishin çfarë u bën, ata asistuan sa mundën, por problemi tonë ishte na shpëtuan shtëpitë. Tani, ajo makina e dytë këtu e që shkoni juve në kamerat tuaj ose në pamjet tuaj, i ka akoma tela të shkrira në tavan. Dhe ishte masa që kishte bërë ky teli korrenti sipër, se është pozicioni nën tela ky që kam parkuar unë, dhe këtu ishte e gjitha e meta. Ajo e ka them se e ka elektrizuar ose ka vënë në flakë këtë makinë. Po makina e parë? Makina e parë ishte në flakë dhe siç e shikoni ka dhe një distancë prej 10 metrash po ta shikoni. Kështu që s'mund të ishin
në lidhje me njëra tjetrën apo të jenë vend të dyja në një kohë se s'ka kuptim. Mundet që të ketë marrë makinë e parë dhe më pas nga telat ka marrë... Dëgjon, neve nga verifikimet që kanë bërë ata nuk e se kanë shpjeguar ose kanë ndonjë informacion, por ne dim kaq. Të dyja makinat pak a shumë ishin në një kohë. Ajo kishte çik flak më shumë, a tjetra kjo kishte pak më pak. Po duke qenë se ata zjarfiksit asistuan më shumë dhe unë ju kërkova më shumë që të mbronin pjesët e banesave shtëpisë sa makinë, se makina kishte hyrë në një shkallë djegje të nivelit fundit, s'kishte ç'mund të kthehej mbrapa. Ju jeni komshinj bashkë. Ne jemi komshinj, po. Mendoni se ky zjarr është i qëllimshëm? Jo, as se vjen në dyshim që këtu në neve ky çuni që ka makinën është komshi i mirë dhe ne s'kemi lidhje me njëri tjetrin, pavarësisht se jemi komshin të mirë. Jo, me persona të tjera, mundet të ketë një konflikti që ne mund ta sugjerojmë ose mund të dyshojmë është i pamundur në kjo pjesa jonë, sepse nuk u ka ndodhur ndonjë një histori që kemi në 50 vjeçare të kenë ndodhur në këto rrethana. Jo midis jush. Po le midis nesh, po dhe në lagjen tonë nuk ka ndodhur këto gjëra. Më tutje, edhe mund të ketë ndodhur ndonjë precedent, por në fshatin tonë çdo gjë ka qenë e mirë fillte edhe Ju çfarë keni deklaruar në polici? Ne kemi deklaruar asgjë çfarë thjesht deklarimin e mjetit, çfarë deklaronim ne. S'kemi pasur pik dyshimi për asnjërin. Policia e ka si pistë timi që është e qëllimshme. Policia ka të drejtë të gjurmojë, ka të drejtë të investigojë, po në koordinimin tonë ne dim thjesht edhe detyrimisht e komshiu im që s'kemi pasur pista inkriminuese ose problematike. Nuk keni pasur domethënë Po s'kemi pasur përkundrazi. Jo, po as çuni, se çuni ka qenë në Gjermani gjithë ato kohë dhe në shumicën e kohës edhe këtu është provizor një muaj të fundit që ka ndenjur dhe nuk besoj se ka ndenjur se shumë punëtor. Në rastin tim unë kam ndenjur më shumë në Durrës, edhe këtu kam shtëpinë e babait. Dalemi tani në të tjera zhvillime gjatë kësaj hapësire të drejt për drejt informative, ku me raportimet e kolegëve tanë përcjellim çdo ditë në ekranin e Report Televizion të gjitha zhvillimet, jo vetëm nga kryeqyteti, por nga çdo cep i vendit. Ndërkohë, policia e shtetit ka finalizuar një tjetër operacion ndërkombëtar dhe ka në bashkëpunim